Rrahet midis qytetit, e shkon e merr ambulanca e i moshës 13 vjeçare që e ka sulmu. Që është një person i rritur jetim, cilit i kanë vdekur edhe katër motra, tre vëllezër dhe babai. Isuf Hasani nga Ferizaj e njohin të gjithë. Ky djalosh i cili kurrë nuk ja ka zënë rrugën askujt, dyshohet se para dy ditësh në sheshin e Ferizajt është rrahur brutalisht nga një i mitur, me ç'rast i janë shkaktuar lëndime të rënda në fytyrë. E derisa po qëndronim këtu afër stacionit policor në Ferizaj bashkë me Cufën, këtu brenda u fut i dyshuari i cili e pranoi që ka grushtuar Cufën, me arsyetimin se e ka ngacmuar. E ka një 6 vite që kujdesna për ta, për Cufën edhe për nanën e Cufës që është e smur prej kancerit. Do thonë i bënëm 6 vite bashkë, jemi, qysh me thonë, jena tash një si pjesë e familjes, bashkë, po kanë ndodhur edhe raste tjera, po kjo është pak ma i rëndë, duke marrë parasysh që këtu kanë vendimin që ky është person me aftësi të përhershme të kufizume, që gëzon pension prej Republikës Kosovës, nuk është djali i urtë, i qetë, i dashur në duna këtë qyteti, edhe e shtunën mrama sulmu nga një person. Ai person po del për fatin tonë të keq, siç është një po del të jetë person shumë i mitun, që e ka kryer aktin dhe du me falenderu Policinë e Kosovës që pas publikimit në rrjetet sociale në faqen time dhe pas bashkëpunimit ta, ai është arrestu brenda orës. Nuk është arrestu, por domethënë është identifiku si rast, ai është marrë në pyetje. Këtu i kemi edhe raportet e mjekët që kemi qenë shtunën te mjeke, ka pas gjakderdhje prej hundës dhe dyshohet që e ka hundën lëndune dhe mavijosjet në fytyrë që kanë bo, ju kanë bo tek sot, dy ditë ma vonë. Në fakt prej frikës që ka pas Cufa, më ka thonë që kur jam shku, jena konë te mjeke kur jam shku këtu, te shtëpia më ka thonë që jam rrëzu, gjë që nuk e di shumë parafërsisht se çka ka ndodhur, po tash po dina që nuk është, kjo është si pasojë e rrahjes. Do të me pranu publikisht, në qytetin e Ferizajt ka shumë narkoman që rrinë rrugëve dhe përdorin substanca narkotike. Kryesisht ka gjithë qytetarët i dhuroj para, për shkak që ndjesisë që kanë, që është një person i rritur jetim, cilit i kanë vdekur edhe katër motra, tre vëllezër dhe babai, është rritur jetim dhe njerëz kanë e dojnë shumë, gjithë, e respektojnë, i blejnë tesha, sillen mirë me të dhe në shumë raste tjera kanë ndodhur që e kanë marrë, e kanë pas banesave, e kanë marrë parë, nëse ka rezistu edhe kanë rreh, po nuk ka konë natyra e lëndimit, nuk ka konë qitë formë. Tash po dim që për keqardhje që është një fëmijë i moshës 13 vjeçare që e ka sulmu. Nuk e di qysh e thot ligji, po nëse ky person me aftësi të kufizume rrahet midis qytetit, e shkon e merr ambulanca, ka gjakderdhje, çka më na thonë për persona tjerë, apo kupton? Na do me konë si shoshnika atyne.